Saktimi si mas sigurimin e dyshimit Alexandrës Mandusha, e të arrestit të burë, bashkëndën e 238 këtë procedurës penale. Në kërë prokurorire të përsoj Shkodër për ekzekutimin e këtë vendimi, kundër këtë vendimi më të betë hakim në gjukatën apelit Shkodër, për në 10 ditë duke filluar kjo afat nga nesër shpanë se këtë vendimi. Ky është vlerësimi i masës së sigurisë nga gjykata e Shkodrës duke e caktuar të ligjshëm ndalimin e Esat Dushaj, i akuzuar për vrasjen e dy vëllezërve Shkëmbi me 2 janar në Drisht të Posrribës. Vet Dushaj, i cili mbërriti në masa të rrepta sigurie në gjykat, pranoi përpara gjyqtarit Erjon Bani krimin e kryer. Do të jemi edhe ka përpara gjyqtarës. Jo, s'kam çon. E pranoi faktin. E pranoi. Po më është thënë në fund të gjykatës. Prokurori Simon Pashugo pas marrjes në pyetjet autorit Dushaj, tha se 31 vjeçari ka deklaruar se vajza Skënder Shkëmbit ka qenë fillimisht dakord që të fejohej me të. Megjithëse shtetasi e saj Dushaj ishte dërguar që gjajt ishte të ishte dërguar që gjajt ishte të cop Dushaj për të dërguar vajzën e Skënderit, ato i kishën pyrë përgjigje se nuk lejë në vajzën për nëse. Pasi i kanë thënë këtë përgjigje, e sajtë i ka të kuar disa i Skënderit, të cilët i ka thënë se përse nuk lejë të vajzën për nëse, por ai ishte biseduar, pasi ai ishte biseduar vetëm me vajzën ishte dakord. Në muajin shtator, Abdullator, e saj Dushaj kishte shkuar dhe kishte takuar vëllain e tyre, Abdullah, Shkëmbit, të cilët i kishte kërkuar falje në lidhje me kërkesat që i kishte bërë për të filluar me vajzën e Skënderit. Ky është edhe deklaruar se ato e kanë ditur që i kishin mbyllur këtë problem me Alexandre Dushe, por këy funde me datën 2/1/2016, ju ka dalë në prit duke prapë vëllezërit e kishte vëllezërit Abdullah Shkëmbit dhe Skënder Shkëmbit. Përveç se ka pranuar krimin e kryer, Dushaj ka deklaruar se është kërcënuar dhe sharë nga Skënder Shkëmbi përpara se të bënte vrasjen e tij dhe të vëllait Abdullah. Dhe Aleksandër Dushaj pranon faktin e vrasjes së shtetit se Abdullah dhe Skënder Shkëmbi me datën 2/1/2016. Viktima i ka thënë se vajza time nuk e merr pronunse ditë, si dhe ka sharë e ajo kënduar atë si person atë familjen e tij. Në këtë kohë Aleksandër Dushaj i ka lënë të ka shtetas aty dhe vetë ka shkuar me shpirtësi tek banesa e tij, e cila është në distancë rreth 50 metra nga vendi i ngjarjes, ku pasi ka marrë armën e zjarrit automatik dhe shtyrë përsëri te vendi i ngjarjes, ku kishte lënë shtetasin Skënder Abdullah Shkëmbi, dhe në distancë 7-8 metra ka qelluar disa herë me armë zjarrit ndër dyre, deri në momentin që ka pasur të rrezoshën në dorë të shtetas dhe më pas ka kërkuar me shpirtësi. Mbi Esat Dushaj në rëndojnë dy akuza, vrasje në rrethana cilësuese të më shumë se një personi dhe armbajtje pa leje, çka parashikohen deri në burgim të përjetshëm.